Rikthimi sërish në studio këtë herë me një minutazh dedikuar Ed Shop. Bashkë me mua është edhe Hysni Dangshi, mjek alternativ. Faleminderit më që gjeta në mina. Mirë se na erdhe. Për çfarë produkti do të flasim sot? Sot do të flasim për kombukën, është një preparat bimor klet natyrale që shërben për steatoza hepatike, që është sëmundja e yndyrave të yndyrave në mëlçi të zezë. Pra shumë njerëz kanë probleme me yndyrat në mëlçi, se shkak është ushqimet pa kontrolluara, ushqimet me plot kalori dhe ushqimet si që janë fast foodet, pra ushqimet të shpejta dhe të qasje, pra që nga mosha 20 vjeç dhe i moshën 30 vjeç është një moshë që njerëzit përdori më shumë këtë ushqimet se sa supra, lëngje, tjera me radhë. Edhe para 1-2 dekada kemi menduar që steatoza vjen si rezultat i përdorimit të alkoolit, por tani vjen si rezultat i ushqimet me plot kalori dhe me yndyra si që janë këta fast food-e që përmendëm më lart. Atëherë pra kombuka është një preparat këtë bimor natyral në formën e shërupi që pihet 3 herë nga një lukë supe 10 minuta para buke. Nga ka preardhjen me këtë emër, se kemi bërë me vërtet shumë përshtypje. Preardhjen e ka nga kontinenti aziatik, kemi qindra vite më parë është aplikuar atje, edhe të parit tanë gjyshet tanë dhe gjyshet e kanë pasur përdor në mënyrë artizanale edhe në vendin tonë, por tani është i përgatitur në qendrat farmaceutike bimore që është pa konservante, pa kimikate, pa ngjyrose, origjinalisht që është përgatitja e kombukës që është përpastimi i mëlçisë, steatozat dhe cirrozat deri te sëmundjet e tjera të rënda kanceroze. Gjithçka e kontrolluar, certifikuar dhe sigur 100% për produktin që marrim. Tek kompania Ed Shop e gjeni informacione më të indikuar sepse në këtë kompani ka edhe dyqane në përrethe si që janë në Shkodër, në Durrës, edhe në Elbasan dhe këtu në Tiranë në Myslimshyri, 150 metra në të hymet të Unazës, që me numrin e telefonit 044-511-333 që e gjeni informacionet e sakte, ose edhe tek unë mjeku alternativ që i këshilloj pacientët për ta përdorur për problemet që kanë. Edhe kompania ka edhe një ofertë që dy shishe kushtojnë 6.000 lekë të reje, pra një shishe 3.000 lekë, dy shishe 6.000 lekë dhe të tretën e kanë falas. Fantastike fare, gjithkush mundet të përfitohet nga kjo ofertë për ta bërë të vetin kombuka. Dhe posta vjen në shtëpi pa asnjë kosto. E përfshirë dhe posta. Edhe posta. E po më mirë se kaq, nuk ka. Nuk ka, këtë gjithë. Për cilat mosha është i përdorshëm? Ka një lloj kufizimi apo jo? Po, shumë mirë e the këtë pyetje, sepse unë doja ta përmendem që kjo përdoret për moshat mbi 20 vjeç, pra moshat që përdorin shumë pra ushqime të shpejta dhe alkool, dhe nga mosha 20 vjeç deri në moshën 120 vjeç, kështu që derisa të jemi gjallë. Derisa të jemi gjallë. Pra. Atëherë pra kjo bën një pastim total të mëlçisë së zezë, njerëzit shumë pacientë para se të fillojnë në kombukën bëjnë një analistë hepare të mëlçisë së zezë që bën kontrollet edhe ekot të përpara se gjendjen e tyre si e kanë dhe pastaj pas kemi testuar shumë pacient pranë kompanisë që pas përdorimit 3 muaj ose 6 muaj kanë parë rezultatet mire sepse vetë pacienti vjen flet me dëshirën e vetë, me gojnë e vetë, pra pa impunuar askush, dhe thotë që ne kemi qenë kështu dhe tani jemi kështu, pra kemi pas një rezultat të përkryer në 3 ose 6 muaj përdorim të kombukës. Pra nisin shenjat e para të përmirësimit dhe duhet një periudhë 3 deri në 6 muaj për të parë rezultate pozitive. Optimale, pozitive. Pozitive dhe vili shumë të mira. Doja të them se sipas të dhënave të organizatës botërore të shëndetësisë dhe të Institutit të gastrohepatologjisë janë 1/5 e popullsisë në botë që vuajnë nga steatoza, pra yndyrnat e mëlçisë të zezë. Pra 1.5 miliard njerëz në botë që vuajnë nga sëmundjet e mëlçisë së zezë. Dhe çdo kush ka nevojë për të pastruar këtë organ sepse kjo ka në përparësi për të pastruar helmën dhe gjak dhe kështu që duke marrë konsumime ushqime të pakundëlluara ose ilaçet her pas here të pakundëlluara se njerëzit që morin ilaçet për tensionin e zemrës, reumatizmin etj etj me radhë, ato janë ilaçe kimikate, dashje pa dashje edhe mund shkaktojnë edhe fundindikime fenomenale në mëlçi dhe kjo bën një pastrim total të mëlçisë së zezë, pra çdo kush ka nevojë ta përdorë.
është produkti ideal për këdo që ndjen të nevojshme. Shumë ideal, sepse duke parë rezultatet në analizat e pacientet, duke i majtë në kontrol dhe duke parë se pas 3 muesh ka një ndryshim total, atëhere pra dhe thot që njërëzit janë të knaqë dhe nëzitojnë për ta morën pra në kompanijës e të shopë. Mundemi ta përsërisim dhe një herë ofertën që është disponueshme oferta... për të gjithë ata që na ndjekin nga ekrani, edhe numrat e kontaktit ku mundet ta gjejnë këtë produkt. Po patjetër. Oferta e kompanisë Etshop është një shishe 3000 lekë të reja, dy shishe 6000 lekë dhe e treta vjen falas. Pra fantastik, me këtë ofertë. Dhe numri i telefonit është 044 511 333. Mundet ta gjejnë në Durrës, në Tiranë, në Shkodër dhe në Elbasan. Gjithkush mund ta bëjë kombukën të vetin dhe të nisë ato hapat e parë të përkujdesjes dhe më pas të shoh vetë rezultatet dhe të ketë një besim 100%. Dhe njerëzit që kanë probleme thonë me ulqin e gastritit me stomakun, sepse kjo në formë një shurupi e trashë dhe mund ta përdorni të holluar në një gjysë gotë ujë, hedhin këtë masën që do të pinë mjes drekë dhe ajk, pra nga një lukë çaj para buke në një gjysë gotë ujë, e hollojnë, e pinë dhe nuk ka asnjë problem. Ka një shije të këndshme, është shumë e shijshme dhe në pimë dhe aromantike dhe kështu që pinë nga gjithkush. Ka ndonjë lloj ushqimi specifik që duhet shoqëruar, më the që duhet konsumuar përpara buke 3 herë në ditë. Po 3 herë në ditë nga 10 minuta para buke. Thjesht duhet bëjmë kujdes ndoshta që mos konsumojmë pikërisht këto lloj produkte ushqimore që na dëmtojnë më tepër mëlçinë, të ndryshojmë dietën me këtë shoqërim. Pastaj pacientit merr informacione tek kompania ose pranë në mjekut alternativ siç jam unë edhe që u jap informacione her pas here dhe bëjnë pa kujdes në këtë ushqimit pigmente, djegëse etj. Me radhë ose turshit për njerëzit që kanë probleme me mëlçinë ose me stomakun, por kjo ka dhënë rezultate të mira deri te ciroza që është mundë të rëndë dëmtimit të mëlçisë së zezë, ku e lëjmë her pas here të patrajtuar mirë këtë indyrnat në mëlçitë zezë dhe pastaj mund kalon deri te smundje të tjera vdekjeprurë siç janë kancer të tumorit të mëlçit. Kështu që është mirë ta përdorim. Mund të agravohen me kalimin e kohës. Agravohen patjetër se nëse ky organ ka qenë fuqishëm, ky laborator i njeriu që duhet pastruar nga toksinet nga helmi dhe ne lëm shumë gjatë pa trajtuar, atëherë pastaj smundja nuk pyet edhe të kap. Normalisht janë moshat pak më të mëdha që janë më të prekura nga ndëmtimet e mëlçisë, megjithatë janë edhe moshat e reja, ata të cilët tregohen më pak të vëmendshëm dhe neglizhojnë dhe aty nisin me problemet e para. Kështu që ata rritë nuk kanë neglizhojnë pak dhe nuk kanë shumë kujdes edhe duhet të bërë edhe një analizë gjë sepse ka shumë të rritë që janë edhe me hepatitë dhe nuk e dinë. Për shembull shkojnë bëjnë injeksione në për ambulanca, në për këtë dhe dashje pa dashje kanë morë dhe si shumë thonë pacientët kemi morë në rrugë intramuskulare ose intravenoze hepatite dhe nuk e din dhe është mirë të bëjë një analizë të heparit e mëlçisë për të zbuluar dhe pastaj e përdorin dhe do të ndihmojë shumë. Ka një lloj afati për sa kohë do duhet të përdoret kombuka? Po, është shumë mirë për këtë pyetje sepse njerëzit duhet të dinë se për sa përdoret, për sa kohë, po është mirë që 3 deri në 6 muaj duhet përdoret patjetër. Sidomos njerëzit që duan të bëjnë një pastrim total të mëlçisë së zezë, është mirë që 6 muaj ta përdorin pa hezitim. Shohin edhe rezultatet e tyre. Aty është vetë rezultati sepse edhe pacienti ndihet i fortë, dinamik, energjik dhe domethënë i largon ato kputje të bolesë trupit ose duket në sy që ka dhe zvedhje në sy dhe pastaj edhe në analiza që tregojnë rezultate të përkryera, kështu që nuk ka ne gjë që nuk zbulohet sepse nëpërmjet analizave të egut shikohet rezultati i ilaçit që ke përdorur. Gjithsecili e ka në dorë vet pra. Shëndetin e tij. Çdo kush do të interesohet vetë për shëndetin, ne i ofrojmë mundësitë dhe pastaj duhet të adresohet në vendin e duhur. Kjo është e qartë. Unë falenderoj shumë për sot. Ishte kënaqësi. Ne do të shihemi pas pak. Praktikimi i sportit në përditshmëri është i domosdoshëm si për të rriturit, ashtu edhe për të vegjlit. Ai luan një rol thelbësor në zhvillimin fizik dhe mendor të fëmijës, por edhe në aftësi të tjera si autodisiplina, puna në grup, komunikimi, leadershipi, vetbesimi e të tjerë. Kryerja e aktivitetit fizik dhe sportit në fëmijëri jo vetëm u jep mundësinë atyre të argëtohen dhe socializohen, por mund të përmirësoj ose të zgjidh probleme të shumta që lidhen me shtyllën kurrizore dhe zhvillimin kockor.
flasim sot dashurmiq për një temë shumë interesante, siç është sporti tek fëmijët. Kur mund ta fillojnë ata sportin, në çfarë moshe dhe për çfarë duhet të bëjnë kujdes kryesisht kur ushtrohen. Do të flasim gjithashtu edhe për problemet gjatë lindjes, nëse një fëmijë do të kishte probleme të tilla dhe si mund të rikuperonte nëpërmjet sportit. U përpoqëm shumë dhe gjetëm mjekun më të mirë në Tiranë, siç është kirurgu ortoped doktor Onderi. Përshëndetje doktor. Përshëndetje. Sot do të flasim për sportin tek fëmijët. Do të flasim edhe për anomalitë gjatë lindjes dhe si mund të rikuperojnë ata. Por si fillim të doja dija, cila është mosha fillestare ku një fëmijë mund të fillojë të ushtrojë sport? Sportive activities, aktivitetet sportive të fëmijët janë të rëndësishme. For the bone alignment. Për sa i përket vizimit të skeletit dhe për sa i përket pjesës muskulare të fëmijës. Even for brain activities. Dhe gjithashtu edhe për pjesën e trurit të fëmijës. Every children has to try to do some gymnastics. Çdo fëmijë duhet që të merret me gjimnastik, me aktivitete gjimnastikore. So between the motions and the brain activities. Kështu që për sa i përket lëvizjeve dhe pjesës së trurit, There is a relation. Ka një lidhje. Especially in childhood. Veçanërisht në fëmijëri. So, gymnastic activities must be tried when the Prandaj thot, aktivitetet gjimnastikore duhet fillohen te fëmijët në moshën 2-3 vjeçare. By this way, they can choose the way whether they will continue with gymnastics, some athletic motions. Në këtë mënyrë mund të zgjidhin nëse mund të vazhdojnë me pjesën atletike gjimnastikore apo me balet. Playing football, volleyball, basketball. Luajtja e futbollit, volleyballit, basketbollit. Must be done after these gymnastic activities. Duhet bërë pas fillimit të këtyre aktiviteteve gjimnastikore. And in the as I told sportive activities are important for growth. I mean this, for example, there are some. Siç e shpjegova, domethënë për sa i përket aktiviteteve gjimnastikore që janë të rëndësishme për rritjen e trupit. Congenital anomalies. Janë gjithashtu edhe disa sëmundje të lindura. Or some anomalies that is growing by the childhood. Apo disa anomali thot që zhvillohen në fëmijëri. Is if I give an example, for example, kyphosis. Siç mund të jap edhe një shembull, siç është kifoza. In this way, postura e trupit në formë të tillë. The vertebral colonies bending forward. Që shtylla kurrizore përkulet në pjesën e përparme. If these children do not do any sportive activities, any exercises. Nëse këta fëmijë nuk merren thot me ushtrime apo me aktivitete sportive. It is hard to gain the normal shape of the. Është e vështirë për të fituar formën normale thot të trupit. In the older age. Në një moshë të re. The parents are bringing their children. Ka prindër që sjellin fëmijët. Concerning about the intuing gait we are seeing. The foot is turning inside. Që shqetësohen për sa i përket mënyrës së ecurit të fëmijëve. Këmbët i kthehen nga brenda. Sometimes turning out. Ose ndonjëherë nga jashtë, i hedhin më nga jashtë. These problems can be seen in every children. Ky problem mund të vijë te çdo fëmijë. We are telling for this problem physiologic problem. Dhe këto lloj problemesh i themi si probleme fiziologjike. It doesn't need an operation. Që nuk kanë të nevojshme operacionin. This problem just needs some exercises. Por kanë të nevojshme disa ushtrime. With these exercises. Nga këto ushtrime. The way of walking. Mënyra e ecurit kthehet normale. Around 12-13 years old. Rreth moshës 12-13 vjeç normal. So, activities for the children, sportive activities are very important. Prandaj, aktivitetet sportive të fëmijët janë tepër të rëndësishme. For growing normal. Për rritjen e tyre normale. And in order not to have sportive trauma in the future. Dhe në mënyrë që mos psojnë trauma sportive në të ardhmen. Pra mund themi që sipas doktorit sporti që nga shpëtimi jo vetëm për të rriturit, por edhe për fëmijët që të kenë një rritje sa më të shëndetshme. Por cili mund të jetë ai mbreti i sporteve, doktor, që mund ta cilësonim sikur është më i miri ndër të mirët? The sportive activities that children have to begin is easy things like aktivitetet sportive që fëmijët duhet fillojnë janë tepër të thjeshta. Using their muscles. Si përdorimi i muskujve të tyre. Using their joints. Përdorimi i artikulacioneve të tyre. As if swimming. Si për shembull noti. As if some gymnastic motions. Disa lëvizje gjimnastikore. Not something with weight. Jo diçka me peshë thot. 1 hour, 2 hours walking. Apo jo diçka, domethënë, si për shembull 1 orë, 2 orë ecur apo vrap. We are first making our muscles strength. Fillimisht sot bëjmë forcimin e muskujve. Making some motions. Bëjmë disa lëvizje. For making our muscles warm up.
për të bërë nxehtjen e muskujve. Then we are passing to do motions. Dhe më pas kalojnë te disa lëvizje me peshë, thotë, apo vetëm me peshën e trupit tonë. For the children, these warming exercises. Ndërsa tek fëmijët, thotë, këto ushtrime ngrohtëse, nxehtje. Must be in the beginning of the life. Duhet t'jenë, thot, with swimming, with në fillim të jetës e tyre, thot, duke bërë not dhe lëvizje gjimnastikore. Then the children can be canalized to volleyball, football, basketball, tennis. Dhe më pas, thot, fëmijët mund të kanalizohen për shembull te basketbolli, volleyballi, tenis. In which kind of sport that they have an interest. Në atë lloj sporti që ata kanë interes. So trying to force a child to play basketball if the child does not want is not a good thing. Prandaj, të mundosh të forcosh një fëmijë për të bërë një sport që nuk e dëshiron, thot, nuk është diçka e mirë. But we have to try to force the children to do some gymnastic activities. Por duhet t'i forcojmë fëmijët të merren me disa aktivitete gjimnastikore. Make them prepare. Për t'i përgatitur for ata. For the sport of branch that they will choose. Për degën sportive që ata do të zgjedhin. Swimming is also one of the best options. Gjithashtu, the early childhood. Edhe noti është opcioni më i mirë në fëmijërinë e hershme. Without using some forceful motions, pa përdor lëvizje të sforcuara, using the body duke përdor vetë muskujt e trupit, will be more helpful. Do të jetë akoma më ndihmëse për ta. Nga ajo që kemi dëgjuar, doktor, për fëmijët të cilët kanë një trup edhe muskulaturë më elastike se sa të rriturit, kam përshtypjen se ka një koeficient mundësie për të dëmtuar. Në këtë rast, çfarë bëjmë? Trajtohen një lloj fëmijët si të rriturit? As I told a few minutes before, a warming up is very important. Siç e shpjegova edhe pak even më parë, even for children. Ngrohtja e trupit fillimisht është e rëndësishme qoftë fëmijët dhe qoftë të rriturit. One of the most important thing that a child, adolescent has to take care. Njëra ndër gjërat më të rëndësishme që një fëmijë dhe një adoleshent duhet kujdeset is warming up. Është fillimisht ngrohtja e trupit. So injuries that we see in the childhood and in the adult. Prandaj, këto lloj dëmtime që i vëmë rreth në fëmijëri dhe të rriturit, main reason is warming up. Arsyeja kryesore është fillimisht ngroja e trupit. Second reason is. Dhe arsyeja e dytë, when we compare with the adult and the child, është kur i bëjmë krahasimin një fëmijë dhe një të rrituri. The tendons inserting to the bone in the child. Tendinat që vendosen direkt te kocka te fëmijët are separated. Janë të shkëputura, të ndara. The tendon in the adult is directly inserting the bone. Tendinat te të rriturit vendoset direkt në kock. But in the child, por tek fëmijët, the tendon is inserting. Tendina vendoset to a bone piece, në një pjesë kockore. And that bone piece, dhe pjesa kockore, is with a relation with the main bone. Bën lidhje me kockën kryesore. So, in the childhood muscle tendon problems, prandaj në fëmijëri problemet muskulare dhe problemet e tendinave janë më të thjeshta, thot, për të shfaqur. Growth is not finished. Sepse rritja e kockës ende nuk ka përfunduar. Let me try to show by driving, by drawing. Po ja u shpjegoj edhe duke e vizatuar. For example, this is the tibia. Për shembull, kjo është tibia. It is the leg bone. Është kocka e këmbës. This is the bone coming from up femur. Kjo është kocka që vjen prej pjesës sipër, femuri. There is kupa e gjurit. Këtu është kupa e gjurit. There is tendon, patellar tendon here. Është tendina patellare kupës së gjurit. There is quadriceps tendon here. Është tendina e quadricepsit. And there is the quadriceps muscle here. Dhe muskuli quadricepsit. In the childhood, this tendon is inserting the bone here. Në fëmijëri, thot, kjo tendin, thot, vendoset e kocka këtu. And the main bone is here. There is a dhe place here. Dhe kocka kryesore është kjo. This place is known as epiphysis. Kjo hapësire, ky vendi këtu i njohur si epifiz. This line, kjo vi, is the line that is responsible for getting via, bigger and longer. Mban përgjegjësi për sa i përket rritjes dhe zmadhimit zgjatjes së kockës. When we get adult, this part is getting together with the main bone. Kur rritemi, thot, ajo pjesa kockore bashkohet me pjesën kryesore so të kockës. So in the childhood, it is easy to give trauma here. Prandaj, në fëmijëri, thot, është tepër e thjeshtë për të pësuar një traumë të asaj pjesa. So, the motions beginning while 2, 3, 4 years old are the motions that will prepare for the future.
while playing in the future, play volleyball, basketball, football, whatever they chose, warming up exercises is also important. Dhe lëvizjet gjimnastikore, lëvizjet që bëhen, thot, në moshën 2, 3, 4 vjeçare, thot, janë, thot, gjithashtu për të ardhmen. Kuptuam që mosha më e mirë për të bërë sport është mosha 3 vjeçare dhe është shumë e rëndësishme që ngroja e trupit përpara seancës stërvitore të bëhet si tek të veçlit, por edhe tek të rriturit. Dhe mbreti i sporteve sipas doktor Anderit ishte gjimnastika, baleti dhe noti sigurisht. Kështu që mos i neglizhoni fëmijët, shqojini në sportin që ata dëshirojnë të bëjnë dhe mos harroni të thoni që të bëjnë nxemje përpara se të fillojnë seancën stërvitore. Faleminderit shumë doktor. Noti është ndër sportet më të rekomanduar për fëmijët, por edhe më të praktikuar në të gjithë botën. Në Shqipëri, vitet e fundit, shihet një rritje e ndjeshme e frekuentimit të pishinave të mbyllura dhe zhvillimit të kampionateve për moshat e reja. Arla Dermishi është vetëm 9 vjeç, por pasioni i saj për notin dhe këmbëngulja e kanë renditur atë në vendin e parë në kampionatin kombëtar të notit për fëmijë. Unë jam Arla, jam 9 vjeç, në janar mbush 10. Më pëlqen shumë noti, stil delfini stili im. Kam fituar disa medalje deri tani, kam bërë gara. Në fillim kur mësova stilin delfin, më duka pak e vështirë, po pastaj u mësova. Në not shkoj 3 herë në javë, duke se vjen nga 1 orë e gjysmë, por kemi menduar që të shkojmë 5 herë në javë, që të thyejmë sa më shumë rekorde të tjera. Arla e ka filluar notin diku para 5 viteve. Me vërtet ishte e vogël, por unë dhe im shoq menduam që asaj nevojiteshe për aktivitet fizik gjatë periudhës së dimrit, le të themi. Kështu ajo nisi një rutinë, 3 herë në javë shkronte dhe ishte një periudhë shumë e shkurtër sepse ishte e vogël dhe bënte një stërvitje rreth 45 minutash. Më vonë, Arla kaloi në not profesionist, duke qenë se ajo kishte talent, le të themi. Dhe stërvitet me profesorin e saj, i cili duke parë se ajo kishte vullnet, pasion, intuit për të mësuar, e shtyu që të merrte pjesë në përgara. Kështu filloi rutina e Arlës, një kampione e vogël, dhe është kampione le të themi për kategorinë e saj në stilin delfin dhe breadcoats. Arla stërvitet 3 herë në javë tani dhe stërvitja e saj zgjat 1 orë gjysmë. Kjo kërkon disiplinë, gjë e cila lidhet dhe me ushqimin, dhe përpiqemi që Arla të hajë ushqim sa më shëndetshëm, duke nisur le të themi me lugën e mjaltit, me vezën e zjerë, lëngun e portokallit, e përditshme është mishi dhe fruta zarzavate. Synimet për të ardhmen janë që të thyejmë rekorde në të gjitha stilet le të themi, si në stilin delfin, breadcoats, të shpinës dhe atë të lirë. Deri tani kanë thyer rekord vajzat e vogla për kategorinë e ardhes, kanë thyer një rekord në garën mikse dhe kemi qenë shumë të kënaqur si ne, si Arla dhe me shoqet e saj. Pjesa sportit është një disiplinë e cila ndikon te fëmia në rritje, në zhvillim, në fokusim, në meditim dhe ndihmon gjithashtu dhe përpamjen e jashtme sigurisht. Dhe mua më vjen shumë mirë që i kam dhënë këtë mundësi Arlës, që ta nisi sportin që e vogël dhe shpresoj që siç na ka dhënë satisfaksion si prindër, ta ketë Arla kur të rritet, ndoshta do kuptoj më shumë akoma se sa i rëndësishëm është sporti në jetë.